Presidenti Rus Vladimir Putin zhvilloi një takim me homologun e tij iranian, Masud Pazeshkian, në Turkmenistan, ndërsa kriza në linjen e mesme vazhdon të kërcënojë që të dalë jashtë kontrollit. Putin tha se ai ndan një botëkuptim shumë të afërt me homologun e tij iranian, Masud Pazeshkian. Ne jemi duke punuar në mënyrë aktive së bashku në arenën ndërkombëtare dhe vlerësimet tona për ngjarjet që ndodhin në botë janë shpesh shumë të ngjashme. Pazeshkian i konsideruar si reformist i cili fitoi zgjedhjet e Iranit në korrik pas vdekjes së presidentit Ibrahim Raisi në një aksident me helikopter, theksoi dëshirën e tij për të forcuar bashkëpunimin dypalësh me Rusinë për t'u kundërvën sanksioneve të perëndimit. Irani ka furnizuar Rusinë me mira dron sulmues Shahid dhe sipas zyrtarëve amerikan ka ndërtuar një fabrik dronësh në Rusi.